pej kryendesha me shumë gola, me lojë cilësore, por me pak shikues për një balafaqësim të tillë. Në fakt, 1500 veta u knaqen sa me fitore, aq edhe me loje korrektësi të futbollistëve në fushë, të cilët për gjithë kohën treguan njërën nga ndeshjet më të mira në këtë kampionat, sepse nuk mungoi angazhimi, aksionet të rregullshme e me të edhe golat për çfarë tek e fundit mbledhen edhe shikuesit. Me lojë të hapur nisën ndeshjen edhe Besa edhe Liria. Dhe përderisa vrehej kjo baraspesh, në minutën e 19 Çabrati i Liris luan me dorën në zonë, kurse Ferati akordon penalti. Në minutën e 20 Kasapi sjell në përsi skuadrën pejane me 1-0. Prizrenësit hapin lojën edhe më shumë me pretendim të barazimit, kurse Besa kishte nisur dominimin e saj, duke i konvenuar fort kjo lojë rivalit dhe si radhoi në minutën e 32 Çelaj me këtë goditje të sakt mposhtë Rugjajn dhe 2-0. Pason periudhë dominimi të Liris, vargohen disa gjysmë raste të mira shënimi dhe në minutën e 35, Tafili kurorizon një nga aksionet e rrjedhshme të Liris për të ringjallur shpresën e rezultatit të volitshëm. Ky gol motivon edhe më shumë rivalin nga Prizreni që ishte në kërkim të vazhdueshëm të barazimit. Mirë po fije në tyre të shpresës e këput goli Krenar Vokshit në minutën e 25. Me 3-1 përfundon pjesa e parë. Në pjesën e dytë të ndeshjes, lojë edhe më sulmuese e të dyja palëve. Në minutën e 57, aksioni më i rrjedhshëm në ndeshje përfundon me gol. Çekaj, Zeka Gacaferi për ta finalizuar Kasapi dhe për ta vënë Besën në pozitë fituese, kurse Lirinë zbrapsi të aspiratave për rezultatet e mirë, 4-1. Cilësimin tonë për lojët e mire dëshmoj goli i dyti Liris në minutën e 83, kur Karahota me këte goditje të fort e la pa goj bytyqin. Kur pritej fundi, Haji Zeka me zgjuarësi përfiton nga krosimi i Ahmetit dhe vullos epilogun e këti takimi. Besa Liria 5-2, në një ndeshje të jetë korrekte dhe shumë të bukur për sy e para se gjithash për 3 pikët e pejanve të cilët dridhin kreun e tabeles pas kësaj fitoreje. Kurse Liria nuk duhet të kthehet e zhgënjur, përkundër merr komplimente për angazhim e korrektësi.